Mbrëmja e 21 tetorit ishte e sikletshme për familjen Maltezi. Ndërsa kthehej nga Gjermania dhe shoqja po e priste, ja marrë bër Maltezi dhëndri i ish kryeministrit, u vu në pranga jashtë aeroportit. Edhe Vjehri i ti, deputeti i opozitës, ish president e ish kryeministër, pas 32 vitesh politik aktive, po përballej me drejtsin për të njëjtën çështje, privatizimin e kompleksit sportiv Partizani. Burgimi politik do të thotë diktaturë, dhe Sali Berisha po lufton diktaturën. Është arrestuar njëri që s'është pyet kurrë një teti. Sali Berisha është shpallur më herët non grata nga SBA dhe Britania e Madhe për korrupsion, akuzohet nga SPAK për korrupsion pasiv pasi kishte favorizuar bashkëshortin e SBA-s Maltezin, duke nxjerr akte nënligjore në funksion të privatizimit të ish kompleksit Partizani. Në këtë sipërfaqe prej 26.000 metra shkatror, në pronësitë të Ministrisë së Mbrojtjes, u ndërtuan më pas 17 kulla. Maltezi figuronte bashkëpronar. Ndaj Berishës ishte vendosur masa detyrim paraqitje, por deputeti refuzonte të merrte dijeni për të e t'i bindej urdhrit të gjykatës. Derisa më 30 dhjetor, pas disa përballjeve procedurale, akuzave për kreun e SPAK Dumani dhe kërkesave në seri për largimin e gjyqtares Irena Gjoka, Berisha u vendos në arrest shtëpie. Fitore! Fitore! Poshtë banesës e ti, simpatizantët mblidhen çdo mbrëmje, por në 21 qershor, kuvendi i cili kishte autorizuar në dhjetor arrestimin, duhet të vendos nëse do të mbaj apo jo mandatin e deputetit pas 6 muajsh munges në parlament. Edhe dhëndri i ti jam marrë bër Maltezi, prej nëntorit ndodhet në arrest shtëpie. Gjykata e lartë la në fuqi sekuestrën e 25 pasurive të ti e të bashkëshortes Argita Maltezi, në ndyshimin se kanë ardhur si pasojë korrupsionit dhe e pastrimit të parave. Vajza e ish kryeministrit ka mbajtur një profil të ulët publik, edhe pse prej vitesh emri i saj lakohej nga socialistët si seksere midis bizneseve dhe qeverisë të atit. Po a ka pasur vërtet aq pushtet Argita Berisha Maltezi? A ishte realisht fjalimi i saj në kuvendin e rithemelimit në dhjetor, momenti i futjes zyrtarisht në politik? Nëse po, cili do t'jetë roli i saj në partinë që Sali Berisha themeloi mbi 30 vite më parë, por që shumë janë sulur për ta marrë?